Kryetari ku vendit Ilir Meta i shoqëruar nga Ministri Bujqësisë e Zhvillimit Rural dhe Administrimit të Ujrave Edmond Panariti, vizitoi gjatë ditës së sotme një fermë blektorale në Libofsh të Fierit. Meta tha se aplikimi i teknologjisë së fundit në ferma është një rrugë mjaft e suksesshme për zhvillimin e qëndrueshëm, dhe po kështu dhe përditjen e punësimit në mënyrë të sigurt dhe të qëndrueshme. Edhe për mua është kënaqësi që të vizitoj një fermë të tillë blektorale të teknologjisë më të fundit holandeze, e cila tregon se si duhet të punohet me cilësi dhe teknologjinë e duhur për shkuar drejt fermave të tilla me cikël të mbyllur, të cilat do të japin një mbështetje shumë të madhe jo vetëm industrisë së qumshit, por në përgjithësi gjithë rritjes së prodhimit në vend. Kryetari i kuvendit theksoi se mbështetja më e madhe për bujqësinë dhe për ferma të tilla të teknologjisë më të avancuar, padyshim që do ta çojnë bujqësinë tonë në stade akoma dhe më cilësore dhe do të japin një hov të ri gjithë zhvillimit ekonomik të vendit.